E pse këto E ke qasht? Kleriani po më tregon. Shumë E funny. bukur ishte kjo, a? E bukur. I pas ke kohë për veshit e në Edhe dy të Po mërzit. pa halitën. Se? Pa halitën, të dytë pa halitën. Se dhe në qa po Messi e ujës penalin, shkon në ty të këcysi, kur që kali shkel, ma im shëm, shka si njeri më shej penalit, ky tjetri Vej lojën e pak parë, atë ky tjetri lojën e parë kërkon heq, dytën kishe, Lojën e parë të bërtit dhe, pa lidhje, kod. lojën e parë kërkon heq, kështu që, Dy që kanë mërzitshëm, po më duket. kështu që jam kapa pak veshin, thash Po mi ja kanë disiplinu. ngre veshin si mos me qenë të mërzitshëm. Mi disiplinu. Kështë ma kanë gjithë këtë foto. A kjo fotoja që i ka prej emisionit, apo? Po, kjo duket prej se emisionit. prapavija e... Po, prej Pa, e, emisionit prej që i emisionit, ka, prej po, po. emisionit. O, po, do që i ka... Ma isa që e ke veshur sot. Nga emisioni sotëm që i ka Që më fotoja. pëlqen nga emisioni, po, nga emisioni me Po. mikrofone, me Po, të gjitha. mikrofone. E paska, e paska, Shumë të shpejt e shikus. paska, po, shumë të shpejt E shikus. përshëndesim kreatorin e kësaj fotografie.